Si janë mirë pritë, në fakt, është bën do një event ose diçka në Paris, apo do më ndoni të bëni diçka, keni kontaktuar me trinjtë atje, i kanë qenë të interesuar, më tregoni pak më shumë rreth kësaj pjese. Jam përpjekur që të bëj gjithçka vetë dhe në mënyrë modeste. Në qovë se njërë, si zonja Iqbale, e kanë dirë dhe ju që kanë pasur fatin, nuk keni ftuar me Skype para 6 muajsh nga Franca, e kanë dirë që në këtë kërkim shpirtëror ka një sinqeritet, ka një dëshirë e zjarrt si shoft në një frashë për të transmetuar një vlerë të jashtëzakonshme, njerëzit do të vinë vetë. Qëllimi jonë nuk ka qënë që të themi ne jemi këtu, ne po bëjmë këtu, jo. Në bëjmë zhurë, më fakt. Jo, nuk e kemi në nështë. Bëni thirrje shpirtërore, ka qenë qëllimi juaj më shumë. Nuk kemi bërë asnjë thirrje, domethënë, ai që do të vi, do vi. Dhe në Francë, shoqur Zotit, un kam pasur fatin të organizoj për 4 vite rresht në bashkëpunim me kryqëzhatën botërore bektashiane të Tiranës, ditën e Naimit, në një teatr shumë elegant që quhet Le Palace, teatri i cili mban 2000 vende në qendër të Parisit. Edhe grupi jonë që quhet grupi Dervish Spirit, pra shpirti dervishit, ka qenë grupi që është stuar në çdo edicion. Dhe kam, unë vetë kam kënduar disa pjesë të Neim Frashit, të cilat i kam kompozuar me melodi, të themi ala shqiptarqe. Dhe publiku francez, falë kësaj performancës skenike për 4 vitesh, diçka ka përfituar nga kjo tradit. Ama është hera parë që me sa di unë, do shta jam dhe gabim, po besoj se nuk është stakjo që them, që Neim Frashit përkthehet në frëngjisht dhe dëshira ime shumë e madhe për të përgjigjur pyetjes tuaj, është që këto poezi të njihen. Dhe mënyra më e mirë për të njohur është që të largohem nga trojet tona shqiptare me një botim i cili besoj është një botim shumë serioz, por ti nuk kemi punuar natë e ditë. Koha ka qenë shumë e shkurtër, ka qenë një sfit, po me njërës sinqerisht e them nga zemra, si zonja Iqbale është e mundur. Pra ta fokusojmë në nga kamera edhe botimin poezi të shpirtit, i cili Zotri Enves Qinami ka përkthyer tashmë në gjuhën frënge, që ditën e shtunë i kanë interpretuar si zonja Iqbale, ashtu edhe zotri Enves, në mënyrën më të mirë dhe na kanë dhuruar emocione që uroj që edhe sot do i kemi ndonjë poezi nga ju të dy. Nëse është e mundur, pse jo? Të shohim, ndoshta do na sjellësh përsëri ato emocione. Do të punë në Shqip, profesor, se frankisht koman sa va, më shumë nuk di. Unë as pjesë nuk mundem me tekstu, por nëse profesori nuk e kemi rahat, atëherë. Me shumë kënaqësi. Ne nuk do e mundojmë në këto ditë të nxehta verore, cilat po mbizotrojnë në vendin tonë. Në fakt po presim derisa zonja Iqbale ta zgjidhë edhe poezinë. Dhe të na interpretojnë në gjuhën shqipe. Të mbani me të. Urdhëro, Zoti vërtet, e më dërgota të pjetë, Angelin krahë zjarë, të fjallë ëmbël e këmbë artë. Do të këndon një urtësinë, e do të rëfe një alinë, të mësoj një rëzia, të nxjerë një pikë nga deti, një druthës nga rëmeti, e të tregon një trimërinë dhe durimin e një rëzinë, pa të themë dhe qerë belanë edhe zotërinjët ta. Dévoile-toi, Dieu le vrai, ne me laisse pas en retrait. L'ange paré d'aile de feu, ô mon doux, au bon vœu, je chanterai la sagesse, à Imam Ali je m'adresse, et raconterai sa progéniture, Amana aux générations futures, afin d'extraire une goutte de la mer, d'éclaircir ce brouhaha amer, faire preuve de patience et de bravoure, afin que l'humanité savoure. Je vais vous conter l'histoire de Kerbala, l'histoire de la descendance de l'envoyé d'Allah. Kur e ndëgjon në gjuhën franke sa bukur tingëllon. Po ta dëgjoni në gjuhën shqipe do të mahniteni, prandaj ju lutem profesor. Prandaj
edhe në gjuhën shqipe kemi do të tarë okay, citoni janë gjithë shqipe se lëmë për dalë për studi do shtë në qënë se një dakord unë kam shkruar një poezi shumë të shkurtër modeste për nderë të Naim Frashit pa tjetër, ne duham të zonë jo të thjesht në aspektin e Naim Frashit si person ose poet historik i cili ka jetuar në një kohë caktuar në gjysmën e dytë të shekullit 19, por për frymën naimiane e cila është e gjallë dhe sot. Po, dhe shpresoj dhe besoj se sot në studio fal fjalëve të shpirtit kjo frymë ringjallet. Do japim një hun. Shqip apo frëngjisht? Shqip, profesor. Drejtoria kishte kërkesë të bëhet në një magnit shqipja e profes. Këto të Shqipërisë janë gjithmonë intelektualë, janë mandrish. Sytë e mi menduan se pa një trëndafil me petale pa fund. Por shpirti në çdo petal, një trëndafil gjeti pa shumë mund. Pas i kalova një jetë duke hërkuar gjylin, befas u mahnita. Se asaj e as petalet nuk ishin qëllimi që as shumë prita. Të gjithë kërkojmë trëndafilin për aromë me aqë brishtësi, duke haruar sa i vyshket dhe vetëm shpirti jeton për jetësi. Kjo poezi është shkruar nga ju. Nga vetë, profesor. Jemi për pjegur të shkruar. Faleminderit, drejtorishe, insistove në fakt. Nuk ka që nga dhurove këta minuta është shumë bukur nga profesorin fjallë, sepse ne dojt të i kalonim këtë pjesë, nuk e dinim që ke shkruar, është në librin tuaj edhe një poezi që është shkruar nga